Policia rrugore në Shkodër ka arrestuar drejtuesin e makinës që shkaktoi aksidentin me dy viktima në Kryebushat. Sipas ekspertëve, ai ishte duke folur me pasagjerët kur goditi makinën para. Dy makina që u përplasën dhe dy gra humbën jetën, kurse pesë të tjerë u mbetën plagosur, të poltonin në drejtim të Shkodrës. Forestrada, e cila drejtohet nga shtetasi Jak Prejaku, ishte me shpejtësi dhe goditi nga pas mjetin tip Audi, që drejtohet nga shtetasi Lutfi Kubaci. Në këtë konkluzion dolën ekspertët të qarkullimit rrugor në policinë e Shkodrës. Prejaku është vënë në mas arresti nga policia, ndërsa dëmtuar po marrin mjekimin në spitalin e Shkodrës. Në momentin e përplasjes në Kryebushat, shoferi Prejaku ishte duke biseduar me një nga pasagjerët në mjetin e tij. Ekspertët saksojnë se ai nuk kishte as vëmendjen më të vogël për mjetin para deri në çastin kur u ndodhi goditja. Në aksidentin e pasdites së të mërkurës në Kryebushat, dy gra mësuese, Luljeta Zefi dhe Diana Mjeshtri, humbën jetën në vend. Të plagosur mbeten Lutfi Kubaci, Emanuel Prejaku, Jak Prejaku, Beta Mata dhe Pjetër Zefi.